Gjykata kushtetuese të mërkurën në mëngjes do të shqyrtoj iniciativen për anullimin e pjesëve të ligjit për falje, gjë që do t'i mundësoj presidentit të shtetit të falë persona, lidhur me krim zgjedhor dhe veprat të tjera të rënda penale. Për këtë platforma për politikë qytetare, Hajde sot i bëri thirrje të gjithë qytetarëve për pjesëmarrje në protestë, një ditë para vendimit të gjykatës. Urania Pirovska nga Komiteti i Helsingjit theksoi se protesta do të fillojë të martën rreth orës 18:00 me një marsh protestues duke filluar nga qeveria, ndërsa do të vazhdojë me rroje gjatë tërë natës para gjykatës kushtetuese. E gjitha ajo që ka ndodhur në periudhën e kaluar ishte uvertura asaj që duhet të jetë kulminacion të mërkurën. Gjegjësisht ligji i amnistisë të shpallet jo kushtetues për shkak të dispozitave të tij të cilat parashikojnë që disa vepra penale nuk mund të falen nga ana e kryetarit. U bëjmë thirrje qytetarëve që të martën të na bashkohen për ta shprehur revoltën e tyre kundër krimit dhe për atë që po tentohet të bëhet në Maqedoni. Ajo është të rënohet plotësisht drejtësia dhe shteti ligjor. Aktivisti qytetar Petrit Saracini deklaroi se gjykata kushtetuese nuk duhet të vihet mbi kushtetutën dhe se ajo nuk duhet të lejojë lirim me kush për vepra penale që përbëjnë një shkelje të parimeve themelore të demokracisë. Ne nuk kemi do të thotë shpresa shumë të mëdha në ndërgjegjen apo në atë se si do të vendosin këta gjykatës, po shpresojmë se kur do të shohin mlefin e qytetarëve, kur do të shohin presionin e opinionit, se do të mendojnë shumë thellë, do të reflektojnë dhe do të sjellin vendim të duhur. Në qoftë se nuk e sjellin atë vendim, protestat do të vazhdojnë, ne si qytetar do të shfrytëzojmë të gjitha instrumentet demokratike të cilat i kemi në dispozicion që kjo gjë mos të shkojë në atë drejtim dhe ky vendim të tërhiqet. Platforma Hajde përkujtoi se kjo është iniciativa më e shpejtë në histori që ka shqyrtuar nga kjo gjykatë. Ata gjithashtu kërkojnë dorëheqjen e 5 gjykatësve të kushtetutës që e përkrahin ndryshimin e ligjit për falje nga ana e presidentit.